Përshëndetje të nderuar shikues, ju flas drejt për drejt nga studio emisionit Frontal Live, ku kemi përgatitur shumë informacione, fillimisht titujt kryesor. Shifrat e vdekurve po rritet shumë shpejt, vetëm sot janë regjistruar edhe 2 raste, viktimat janë nga Prishtina e Mitrovica. Edhe një herë tjetër nga Amerika vjen përkraje për Kosovën, nga Senati Amerikan thonë se nga dialogu kërkon njohje reciproke. Sot bën 30 vjet nga deklarata e dy korrikut, disa nga delegatët e kësaj deklarate kushtetuese rrëfejnë historinë e asaj dite. Bashkimi Evropian ndihmon Kosovën për të luftuar koronavirusin, vin mira teste dhe pajisjet jashtëshëndetësore. Fatkesisht edhe sot emisionin frontal duhet të nisim duke raportuar për numrin e viktimave nga koronavirusi i cili po rritet dita ditës. Sot janë regjistruar 2 të vdekur. Në orët e ershme të mëngjesit të kësaj të entjeje ka vdekur një 83 vjeçar nga Mitrovica si pasojë COVID-19. I njëjti kishte edhe sëmundje shoqëruese. Nga klinika infektive raportohet se një ditë më parë ka vdekur edhe një 71 vjeçar nga Prishtina. Ndërkohë, në komunikatën e përditshme të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, gjatë sëmërkurës është raportuar se numri i të vdekurve është 54. E numri i rasteve të identifikuara me virusin korona edhe një herë tjetër ishte 3 shifror. Në rezultatet e publikuara nga IKSHPK-ja një ditë më parë, janë regjistruar 113 raste me COVID-19, nga gjithsej 266 mostra. Ndërsa nga 14 marsi, kur ishte paraqitur edhe rasti i parë, nga virusi që ka përfshirë tërë botën, në Kosovë janë prekur 2991 persona. E vetëm gjatë sëmërkurës, 3 persona kanë vdekur, ku sipas IKSHPK-s të gjithë viktimat kanë pasur edhe sëmundje të tjera shoqëruese. Si që ka ndodhur ditëve të fundi, shumica e rasteve me COVID-19 janë shënuar në kryeqytet. 36 raste me COVID-19 janë identifikuar në Prishtinë. Më njëherë pasaj pason Feriza i Gjilani e Prizreni. Fush Kosova e Vushtria kanë pasur 6 raste. Nga një rast është regjistruar në Gjakov, Kamenic, Malishev, Obilic, Pej, Podujev, Vrahovec, Zeshtime. IKSHPK ka thënë që inspektore sanitare e komunal duhet të zbatojnë ligjin për parandalimin e sëmundjeve ngjitse. Kurse një i prekur nga koronavirusin e qytetin e Rahovecit nuk ka respektuar masën e vetë izolimit të paraparë si pas dispozitave shëndetësore. Për këtë arsye, ndajti është iniciuar një lënd për mosveprim ndaj dispozitave shëndetësore gjatë epidemisë. Me vendim të prokurorit, rasti shkon në procedurë të rregullt, ndërsa e dyshuara do të intervistohet pas kalimit të afatit të përcaktuar. Për të luftuar koronavirusin dhe rrezikun që po shkaktohet qytetarëve të Kosovës nga ky virus i rrezikshëm, është angazhuar edhe Bashkimi Evropian, i cili ka ndarë ndihmë për Kosovën. Pandemia COVID-19 po vazhdon për hapjen në Kosovë. Madje rastet po shtohen çdo ditë e më shumë. E në këtë kohë, për të përballur me këtë virus, ka ardhur një donacion për Kosovën. Ato e ka bërë Bashkimi Evropian, ndërsa ka bërë vlerën prej 800.000 euro. Kjo ndim për Kosovën është në kuadër të fundit prej 5 milion eurosh të ndarë nga Bashkimi Evropian për Kosovën. Ndërko, në këtë ceremoni ka marë pjesë edhe Natalia Apostolova, që është përfaqësuese e posaçme e Brukselit në Prishtinë. Pandemia nuk është krizë vetëm në Ballkan, por në tërë botën. Jam krenare që kemi dalë me një pakut të tillë si ndim dhe i shohim kosovarës si vëllezër. I tërë ky donacion ka vlerën e 800.000 eurove që përbëhet në pakun e 5 milion eurove. Apostolova ka bërë thirrje për respektimin e masave të rekomanduara nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Respektoni masat e IKSHP-s, sepse shumë qytetarë nuk po janë të vetëdijshëm për këtë sëmundje. Na ndihmoni ju media që ky mesazh të shkojë direkt tek qytetarët dhe e dim se sistemi shëndetësor nuk është në nivelin e duhur. Në këtë ngjarje ka marrë pjesë edhe ministri i Shëndetësisë Arment Zemaj. Zemaj ka falënderuar BE-n për këtë donacion, ndërsa ka ftuar qytetarët që të mos dëgjojnë thirrjet për mos respektim të vendimeve të qeverisë.
Na mundësoni që ta përfundojmë pandeminë, respektoni masat, zbatoni rekomandimet Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe të Ministrisë së Shëndetësisë. Mos ndëgjoni ata që thrasin për padëgjueshmëri ndaj vendimeve të qeverisë, por ruani shëndetin dhe ruani jetën e juaj dhe të familjes së juaj. Më rëndësishme shëndeti se sa politika. Në këtë donacion janë 5 defibrilator, 350 oksimetër, 400 shtretër, 127.200 maska mbrojtëse dhe 6.000 teste. Emisioni frontale vazhdojnë me informacionin nga politika dhe flasin pra për krahin e Shtetit Bashkuar të Amerikës që për Kosovë nuk ka munguar asnjëherë. Pra, edhe njëherë, Shtetit Bashkuar të Amerikës vjen me përkraje për shtetin e Kosovës, nga Senata Amerikan thonë se nga dialogu, pas dialogut pra kërkojnë njohje nga anë e Serbisë. Strategjia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për vitin 2021 flet hapur për përkrajen ndaj Kosovës. Bile kjo u bë ditur në një raport të Komitetit të Senatit Amerikan për shërbimet e armatosura për vitin fiskal 2021. Në Senatin Amerikan është kërkuar që SBA-ja duhet të mbështesë përpjekjet e Kosovës dhe Serbisë për arritjen një marrëveshje finale historike, që si element kryesor ka njohjen reciproke. Komiteti beson se SBA duhet të vazhdojnë të mbështesin përpjekjet diplomatike të Kosovës dhe Serbisë për të arritur një marrëveshje historike për normalizim të raporteve me njohjen reciproke si element qendror. Një marrëveshje e tillë është në interes të dy shteteve dhe do të rrisë sigurinë dhe stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Në këtë dokument flitet edhe për prezencën e misionit të KFOR-it në Kosovë. Sipas Komitetit të Senatit Amerikan për shërbimet e armatosura, trupat amerikane duhet të mbesin në mision të KFOR-it dhe SBA duhet të mbështesë forcën e sigurisë së Kosovës drejt një transformimi në një ushtri dhe gjithashtu antarësimin në NATO. Komiteti vlerëson se KFOR-i vazhdon të luajë një rol të pazëvendësueshëm për sigurinë dhe stabilitetin e rajonit, që është thelbësor për suksesin e përpjekjeve të Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e raporteve. Pjesëmarrja e forcave të armatosura të SBA-s për KFOR-in janë fundamentale për suksesin dhe besueshmërinë e misionit të KFOR-it. Shtuar kësaj, komiteti beson se SBA-ja duhet të vazhdojë përkrahjen për forcën e sigurisë së Kosovës drejt një transformimi gradual drejt një ushtrie multietnike. Në këtë raport është përmendur edhe influenca ruse në rajonin në Ballkanit Perëndimor. Si shkruhet në dosje, Rusia ka bërë përpjekje për përkeqësim të raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ku ka minuar stabilitetin e Bosnisë e Hercegovinës, duke mbështetur grupe ekstremiste. Përveç kësaj, Rusinë e vënë edhe para përgjegjësisë për grushtetin në Malin e Zi dhe gjithashtu për përpjekjet që të parandaloj antarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. Si rezultat i këtyre, komiteti ka ftuar sekretarin e mbrojtjes, Robert Karem, që të raportojë më datë 30 tetor të këtij viti për synimet të SBA-s për promovimin e sigurisë dhe bashkëpunimin në vendet e Ballkanit për të reduktuar gjithashtu vartësinë e tyre nga sistemet e armatosura ruse. Vazhdojmë me emisionin me informacione tjera dhe flasim për pozitën e presidentit të Republikës së Kosovës, e cila që nga ngritja e akt akuzës po pritet pra nga momenti në moment, pra që presidenti mund të jap dorëheqje sigurisht nëse konfirmohet akt akuza. Mirë pa mundet që pas këti vendimi, Partia Demokratike e Kosovës të propozoj kandidatin për president. Ndjekim kroniken për ta kuptuar. Pa mundësi takimin shumë të rëndësishëm. Bëri një adresim të gjatë, por dorëheqje nuk dha. E këtë gjë presidenti i vendit tashim tha që do ta bëj vetëm nëse ndaj tij konfirmohet akt akuza. Këtë gjë i pari i shtetit e paralajmëroi në fjalimin e tij ditë më parë. Nuk ka pasur dhe nuk do të mund të ketë qoftë një provë të vetme në adresën e hashim thaqit për shkeljet e ndonjë ligji. Ligji i vetëm që kam shkelur është aj i Slobodan Miloševićit. Ndërkohë në rast të dorëheqjes së presidentit, këtë pozitë automatikisht i bie ta ushtrojë kryetarja e kuvendit Vjosa Osmani. Por njohësit e rrethanave politike në vend shohin edhe zgjidhje tjera politike në një situatë të tillë. Arton Demasa i thotë se një nga zgjidhjet është edhe përfshirja e Partisë Demokratike në pushtet. E onë në këtë aspekt ishë dy mundësie, por është që PDK ta propozoj kandidatin për president, e që koalicioni aktual qeveritar ta përkroj atë kandidat dhe ta votoj atë kandidat, një që vendit mos shkoj në zjedje, ose mundësia tjetër është që PDK përfshihet në qeverisin aktuale, ma dhjë ndoshta ta merë edhe heqin e qeveris, e që pasaj LDK ta merë pozitin e presidentit.
Madje Demhasa i thot se edhe vet koalicioni aktual i prirë nga LDK-ja mund të kërkoj partner në mënyrë që të shmang zgjedhjet. Nëse presidenti thot që jep dorëheqje pas ngritjes së akt akuzës dhe vendi mund të merret pa president, atëherë gjasat janë që duhet patjetër koalicioni aktual qeveritar me kërku përkrojnë edhe të një partije tjetër politike, në mënyrë që me kriju korumin e nevojshme për me fillu procedurat për zgjedhjen e presidentit të ri dhe për shkak të mos shkaktimit krizës institucionale që do ta dërgonte të vendin në zgjedhje. Si pas Arton Demhasajt, mundësit që të ndodhë një gjë e tillë i rritja dhe fakti se asnjë nga partit politike, përveç lëvizjes vetëvendosje, nuk janë të interesuara që të shkojnë në zgjedhje. Presidenti tashim tha që mandati i ligjori përfundon në pjesën e parë të vitit 2021, ndërsa largimin nga pozita e të parit të vendit tha që mund të ja përshpejtoj konfirmimi akt akuzës nga dhomat e specializuara. Janë të paktat në Kosovë ata të cilët janë gëzuar ngritjes akt akuzës ndaj presidentit të Republikës së Kosovës Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli. Kjo gjë po vret edhe në rrjetet sociale, sidomos në llogarinë zyrtare të presidentit të Kosovës, ku të shëtuti që nga dita kur është ngritur akt akuza, numri i pëlqimeve në të gjitha postimet të presidentit të Republikës së Kosovës është shumë herë më i madh se sa më herët. Është ndër politikanët e parë në Kosovë që futjen e përdrejmë rrjetet sociale si pjesë të promovimit të punës së tij. Donë se fillimi është i vështirë për Thaçin, presidenti më pas krijoi një vartësi nga Facebooku. Megjithatë, mbështetja për të në rrjetet sociale nuk ishte aq e madhe deri në ditën kur zyra e prokurorit të specializuar ngriti akt akuzë ndaj tij. Në postimin e tij të fundit në Facebook, para ngritjes akt akuzës, ai mori 3900 lajka. Ndërsa një ditë më pas, fotografia e tij me llogot të UÇK-s mori plot 30000 sosh. E fotografia me mësë shumë të pëlqime është ajo me prindrit, e cila ka arritur të pëlqejet plot 35000 herë. Pëlqyeshmëri të lartë kishte edhe në postime tjera. E ky fenomen nga pikpamja PR-it shpjegohet më së miri. Ngritja akt akuzës dhe ndikimi i saj në imazhin e tij natyrisht që i ka mangësitë dhe përparësitë veta. Natyrisht që vëmendja kthehet, do të thonë në qoftë se është akuzu për diçka, është kthy vëmendja tek ai sërish. Shaini Hoxhaj, tutje të regat që presidenti ka punuar shumë në këtë aspekt. Te presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, është një prej figurave ma karizmatike soj përket komunikimit politik, edhe natyrisht që edhe ai ka punu shumë në kuadër të PR-it të ti. Rritje të njëjtë pëlqyeshmëris është hasër edhe në rrjetin tjetër social, atë të Instagramit. E gjykata speciale duket se nuk e ka ndaluar ftesat të ndonë se ka nisur ngritjen e akt akuzave, sepse këto kemi të bëjmë edhe me Ademi Zogjanin, për të cilin para disa ditësh u raportua se është marrur nga Kosova dhe është dërguar në Hagë. Pra Ademi Zogjani, i cili para disa ditësh u raportuar se është larguar nga Kosova për t'ju përgjigjur gjykatës speciale, është kthyer në vendlindje. Familja e tij para një jave kanë raportuar se babai i tyre është marrë pa paralajmërim dhe i njëjti është dërguar në Hagë. Zogjani në një bisedë për televizionin të shtatë ka treguar se ka qenë në Holandë si ftuar nga gjykata speciale për shkak të angazhimit të tij në fondin vendlindja thret. Megjithatë, ish kandidati për kryetar të komunës së Fushë Kosovës ka thënë se trajtimi nuk ka qenë ashtu siç është raportuar. Ndërkohë në mbështetje të ish luftëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, do të organizohet një protestë nga veteranët të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, pra me nënt korrek, organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s do të organizojë protestë. Kjo protestë do të jetë në mbrojtje të luftëtarëve çlirimtar, ku edhe do të kërkojnë shfuqizimin e gjykatës speciale. Ky vendim sipas kësaj organizate është marrë pas takimeve që kanë zhvilluar me shoqatën e të burgosurve politik. Në të njëjtën thuhet se kjo protestë gjithë popullore do të mbahet në Prishtinë.
Emisionin frontale vazhdojmë me bisedën në studio. Si që dini, sot është një ngjarje arsyeshme e rëndësishme, një ngjarje historike, pra dy korriku. Janë bërë 30 vjetë që kur delegatët e kuvendit të Kosovës pra kanë miratuar deklaratën kushtetuese. Dhe për këtë arsye, kemi vendosur që të kushtojmë një rëndësi dhe një respekt, do të thoja, kësaj ngjarje të madhe. Për këtë arsye kam të ftuar në studio dy delegate asaj kohe, të cilet para 30 vitesh sfiduan në atë kohë Jugosllavinë për të shpallur Kosovën. Fillimisht pra u miratua deklarata kushtetuese, më pas në Kaçanik pas 2 muajve pra u ndodhi ngjarje tjetër për cilën do të flasim pra në këtë bisedë në studio me të dy të ftuarit e mi, zonja Feride Hyseni. Zonja Feride, mirë se erdhën në emisionin frontal. E pashtu edhe ish delegatin e kuvendit të asoj kohë, zotin Gjevat Plana. Zoti Plana, mirë se erdhe në emision. Sot është një ditë rëndësishme, pra, për gjithë Kosovën, por fillimisht për ju, për shkak të rëndësisë historike, por dhe emocionet që ju sjell kjo ditë. Si kujtoni dy korrikun e vitit 1990? Po, kanë kalu 30 vite, po ne që e kemi përjetu në atë kohë, na duket shumë freskët, si kur me pas ndodhë, më së temë dhe dje. Po, në ato rrethona, ka qenë një akt shumë, mundë me thonë për atë kohë i vështirë, ka qenë me shumë sakrifica, me shumë rreziqe, për me e po një akt sublim që e ka kërku popullata dhe që ka qenë një përgjigje për një shtypje, një shekullore të një regjimit edhe të Republikës Serbisë ndaj Kosovës. Kjo ka qenë, ne si jemi zgjedhë kësi delegat në kuvend, kemi qenë praktikisht një kësa kemi punu, kemi bo një loj rezistence ndaj Republikës Serbisë, përshka këse neve na u suprimu autonomia e kushtetutës 74, edhe ne kishëm, dhe me thonë, e humbëm edhe atë autonomi që e kishëm, edhe na bënë në mënyrë të dhunshme, që dhjet në qëfar mënyrë e rëthana është bo, na bënë në pjesë të Serbisë, edhe kjo ka qenë, dhe me thonë, përbërja e kuvendit tonë, në një mënyrë ka qenë që kjo rezistenca edhe një loj përgjigje për me ardhë deri të këto akte sublime që kam. Do të flasëm gjatë këti emisioni pra për rëndësinë historike që ka, mirë po edhe për gjithë shka që nuk din shqiposit ose kosovarët, për gjithë atë organizimin, mënyrën si se organizua kjo ngjarje, vështirësi që keni pasur, deri dhe të momenti kur janë mbyllë dyrët e kuvendit të Kosovës, për t'ju pamundësuar juve që të futni brenda në sallë, për këtë arsye jeni detyruar që jashtë pra ta miratoni deklaratën kushtetuese. Çka kujtoni ju nga ajo kohë? Po ndërlidhem me shoqen kolegen time, do të thotë me vetë fillimin e punës ti kuvendi, neve kemi pas përgjësi një detyrë, një mision, një kërkes, që s'pari të sfuqizojmë gjitha ato vendime që kanë qenë vendime nga kuvendi i Serbisë ose nga Serbia për suprimin e autonomisë, edhe jemi mobilizu gjithë faktikisht juve sigurisht dhe opinionit i kujtohen të gjitha ato mbledhjet maratonike, ato shtyret fortore, ato balafacimet politike dhe në nga anë janë komplet me argumente, qëndrimi kod gjatë edhe dire orët e vona, bile ka ndodhë me 23 qërëshorë edhe qëndrimi në kovend të natën, mu për arsysë se mos më javëllon, mos më javë mundësu atyne që me mbyllë faktikisht, ndoshta që ty ka qenë qëllimi me mbyllë kovendi, dhe u arrit një kompromis, një farmyri që me me dy korrik të mbahat mbledhja e ardhshme. Edhe normal neve mendoj shumë që do të bëhat ajo mbledhje e rregullt, po ndërkohë të i pa lëvizjet që kanë ndodhë të ne, të fillu nga Akademia e Shkencave, pastaj unifikimi i partive politike të atëshme shqiptare, ku ishin të gjithë një zërit, ku edhe gjithë ato kërkesa populore që ju bëshin për me realizu këtë qëllim, atëherë e kuptum që ka fillu të bëhet e pengesa për mbajtjen e asaj mbledhje me dy korrik. Ata insistojshin, kanë dërguar telegrame që mbledhja nuk mbahet me dy korrik, por do të mbahet me 5 korrik. Megjithatë ne u organizuam edhe shkuam me datën 2 korrik
E ku është qëllimi të shtyhet për 2-3 ditë? Ishte qëllimi me prunë do një vendim, ku vendi Serbisë, para prakisht, mos me na musë, dhe më thonë, për arsye se me siguri po marrëmendje që ka qenë edhe kalkulim politik, se ndryshe ka qenë kur neve me dy korrek ishim edhe për Serbinë ishim deputet, delegat, faktikisht të zgjedhur të popullit, me pas ndodhën i suprimin ma heret, dheri me të pesin, ata na këshin konzideru ndoshta ilegal, ose ndoshta s'kishte me qenë edhe vlera për ata e kom fjallin. Kështu që neve jemi mobilizu, kemi kontaktur me zveti, edhe kemi shku faktikisht në njërë shumë të pregaditun, pa asë një mrapa shtesë për vetë vete, për familje, po me realizu qëllimin që u kërkojken ka krejt populata për me realizu atë akt historik. Po, që realisht nisen pëngesat pra që në momentin kërë fotët në oborën në kuvendë Kosovës, apo kështë probleme edhe tjera gjatë ati rukëtimi? Po, ne, doktor Gjevati, që po thotë se ne që nga seancat e para, ne kemi pas vështërsi, sepse kuvendin e ka kryesu kryetari e atësaj kohë, serbë. Kështu që ne jemi pengu shumë, dhe me thonë, jemi në është ngushtu veprimi shumë herë, diskutimet e të tjerat, po nuk jemi tërhek, edhe ne kemi qenë shumë vetëdisu. Qënë kanë qenë më shumë pengisat, sepse neve në duke të bëku vendë në Kosovës, këndërruat që nuk ka posë pengisat, delegatet, deputetet, kanë të drejtë të flasin sëharë? Vetëm 2-3 seanca që ka e mbaju në mend, kemi qenë kështu, monu me thonë pak normal në salë. Të tjerët? Pastaj ne kemi fillu me u sistemu vetë vetiu, me një anje në ullë sërpë, me një anje shqiptarët, edhe kështu ka qenë dhe pse edhe në për atë ko, përqindja ka qenë shumë e vogën në krasim e neve që kemi qenë gati 90% deputet shqiptarë, edhe aty ka qenë fërkimet, vështërsit, në fillim nuk e dishëm bashkë dhe kretë qka pëndodhë, po këshillë ekzekutive asaj kohë nga kanë sinjalizu presionit që po i bëhen me ligjet Serbisë, naturisht më bazë të aty në amendamenteve që i sëllën në Kosovë me dhunë prej marsit të nëtë. Edhe ne, kur kemi fillu mu konsultu me zveti qka pëndodhë krejtë, kanë tonë ligjet e Serbisë po i sëllin natën për mi aprovu ne. Fillim eshtë ne bënëm edhe atë loj se po kërkojmë për këthim të ligjeve, që kishëm edhe drejtë kushtetuse, po ata kushtetute në asoprimun, në lanë me një statut, po me gjitha te, dhe me thonë, kemi qenë gjithë të organizum, fillu me kuptu që krejtë që ka pëndodhë, se ne e dishëm, po bashkë presioni pas krupët mbi një parlament Kosovës. Qa presioni për shamu? Po presioni me aprovu ligjet e Serbisë, me e zbatu politikën e Serbisë në Kosovë, programet e arsimit në Kosovë, doktor më dimon nëse ti, dhe me thonë, gjithat krejtë që ka në Serbia ka imponu këtu integrimi i trepqës në nivel të Serbisë, integrimi i elektroekonomisë, i postës krejtë, dhe me thonë, na me humë vetësin tonë edhe ekonomike edhe gjithat. Edhe ne këtu kemi fillu me rezistu në kuptimin me diskutimet shumëta, me faktet shumëta. A vrejhe nga ona tjetër, a vrejt kjo rezistimi juaj? Jo, vrejt rezistimi, pa dhe ata jenë mundu, a i grush që ka qenë jenë mundu shumë, këtë që tha doktori që ne jemi barikadu në kuvend, në duke vetja se për dzehtarët e trepqës në atë kohë, kemi shuna në bledhje normal në ora 9 mëngjezit, edhe kemi shqyrtu randin e ditës, po nuk e përfundu, edhe kërkoshim me vazhdu mbledhen nesërmit. S'kishim ato premtime, edhe na tham se na nuk dalim prej salës, deri sa nuk realizot kjo. Po, ka ndodhë dhe një gjohë, që kolegu jynë, Rushdi Bakalli, kure pa gjithat loj politike që përna bëhen, u quë dhe tha, ne tha, qësh jemi pajtu atëre me qenë me juve? Qësh jemi bashku, po jo në mars 89, po dhe me thonë pas luftës ajo... E Prizrenit. E Lidhja Prizrenit, që edhe ajo s'ka qenë me vullnet të shqiptarve, tha, ne si jemi bashku në atë ko, ne mu në më shkëput edhe sot për juve. Edhe kjo e ka rrotullu krejtë situatën, edhe kjo kryetari kuvendit u mlefos. Kryetari sërbi kuvendit u mlefos. Sërb, ka qenë mandi i mlefosën, mësme thonë arogan dhe në fond, edhe ta
ndërprej mbledhjen edhe s'ka më mbledhje. Mm. A do le të qëndë sot apo vazhdo? Se ai u dash më marr vesh me Beograd. Ne treguça po i thonë shqiptarët. Po sa që thonë sa saati edhe e vendosëm mos me dal prej sallës. Edhe kemi qëndru deri në 5 mëngjesit. Po flisni për cilën datë? 23 qershor, çatu është kënd po. Edhe ne u barikaduam aty, kemi nai nëse ka pas nai unë kam qenë atë ku 43 vjeçare, po ka pas të moshës time edhe në atë kohë. Se po dukur se ta shiki 43 vjeç. Faleminderit. Mirë po, do me thonë, e ku ka qenë forca jonë, ku ka qenë vullneti, se ne kemi qenë gjithë një. Po. Ne s'kemi pas nevoj asë një delegat. Me shku mi i thonë vesh kujdes që shpo votonë asë shka po thonë. Po, so ditë. Krejt një kemi qenë. Edhe ne kemi ndajtë që të natën, që ato delegat sërbë e kanë majtë foltorën të rëthume të natën, për mos me depërtu na me dalë dikush me folë të mikrofoni, se më kujtojtë atë mikulovci, se pak edhe komika i prej profesionit, ta që s'pizen gjumi, mu qumi u shpallë gjithu. Qështu ka qena, dhe pak edhe humar. Po, e ata e kanë nuhat tentimet tona edhe në rrushin në qatë mënyrë, Po, sërbët e rrushin foltorin që jo? Foltorin e kanë barikadu, kryetari i kuvendit ndajke aty që me prit. Po, e tash, për krejt këtë kohë, u rrëthu kuvendi me polici, janë mbyllë gjitha koridoret që qarkulloshin, do me thonë, si këtë parlament e gjithu, si këtë objekt, edhe me thonë tash drejten, për çdo gjë që kemi pas nevoj, ne, 100 e sa vetë kemi qenë, ne kemi pas, bifene kanë mbyllë, i ki pas në dispozicion dy toalete, edhe me lëbiz kërka. Ushqimje dhe gjëra? As ushqim s'kemi pas të në ditën fare kërkush, as të në natën, edhe kur i kam thonë njenit, i qitëshin tavolinat e punës në koridor, i barikadojshin, i thash njenit, unë po duhet me shku me një zyrë, me bo një telefonat në familje, se nësë kishëm atëherë. Po, atërë s'ka qenë komunikimin? Po, tha jo nuk banë, thash pëse mëre nuk banë, ti, na jem që ata para ditë që të dhe thash më amit, tha, urdhre është i tilë, dhe me thonë, Së në kanë lënë me lëviz kërka hiq. E së komunikoj që së rrishë me komuniku me familje, me të rrgu që... Jo, së kishe kapi, së kishe telefona, së bile një kohë edhe rrime në kanë nalë, ka që në kështë doktor. Po, edhe na kemi ndajtë në salë me qira me, edhe delegat tonë e lëshëshin kongën fjallë të qirit. A, fjallë të qirit. Kongën, po në qatë natë që ashtu. Edhe, po du mi ju të rrgu shumë prekshëm, ndërkohë që nga ka përcjell populata, kanë qenë shumë tensionum, shqetësume dhe për neve, se të rrëthume polici, edhe në ora ne natës, më kujtojtë Begjet Baraliu ka qenë gazetari Radio Prishtinës, ka kërku disa delegat mu prononcu në radio për me e qetësu populatën, për ndryshe, uf, kur flasë për të gjona, kom shumë emocione, për ndryshe dhe të populata, për dojnë me unisë kom, me ardhë, një përkra juve. Atërë u bëndë edhe pak ma keqë. Po, po. Edhe kështu që ne në radio u prononcum, mesin e ty në kam qenë edhe onë, që ju kemi thonë... Qëfar këtë thonë? Ju kemi thonë që jemi gjithë mirë, shëndosh, mës gaboni kush me unisë për neve se ne jemë të sigur të këtu edhe mës u shqetësoni për neve jemë të e bë punën tonë edhe qështu ka qenë. Realisht, ju i bjenë që keni gënyu, nëse mund të shprejmë kështu, për mundet me të pritë se ne edhe diskutojshem të nditën edhe ti ke mujtë me dalë për i salës mës me më rrinë në shpe, me të arrestu, me të bose. Shpati për kur kuvendi ishte i rrëthunë nga fusat. I jemi konë edhe të përcilën na, gjithë kohën, gjithë monë. Zoti Plona, si ishte në ato 24 orë mrena kuvendit Kosovës? Nëse më lejohet, me qenë se unë jam mjek edhe kam qenë kryetari Komisionit për Shëndetësi në Kuvendin e Kosovës, në atë në nëleqën ka ndodhe dhe helmimet. Po. Të tëtë faktikisht, balafacimet e ashpra me argumente, kontrargumente, kanë fillu mu në lidhe me helmimet. Edhe besoni që unë, me qenë sa isha edhe mjek edhe kryetari Komisionit e kom majtë një fjallim lidhe me helmimet, edhe mojnë me thonë që është ndështë ahera e parë njërë institucionale, ku janë refuzu komplet ekspertizat e Akademisë Ushtarakët Beogradit, edhe i komë dhamë shumë argumente që s'kemi të bëjmë këto me ndonjë psikozë, po, se është të nështë. Komplet
mi le kom dhanë argumente, me analiza, me fjalë tjera, edhe ata kanë qenë krejt pa pregaditën për atë mbledhje, për replikë. Tek mbledhjen tjetër të kuvendit ishin pregadit me më repliku tash për ato që është thonë. Se për këtë asojnate, për shumë të Feridja për modestis, po e thotë, po në radhë parë ne e kemi pas 18 shoqet tona, kolege, deputete, cilat mujme thonë, jo atëherë, po gjdo herë për neve janë motra tona, janë heroinët tona, se kanë kry detyren me shumë kurajo, me shumë gudzim, me shumë trimni. Shembull, edhe kemi rastin e një kolege tonë e Ferizajt, ku e ka pas bebën e vogël për gji, nuk ka dasht më shku në shpit vetë Ferizaj me Adlanxhinin, ja ka pru burin ku vend me Adlanxhinin. Bebën. Do më thonë, ka qenë diçka një vendosënëri rezistencë shumë e fuqishme. Kështu që ato ditë të 24 orë përveç nga ka ndalë rrima, se qëllime ishte që mos me shku asë një prej neve të foltorja. Se kur në foltore registrohen se ndetë mesin dokumentacion që në tjera, do tëtë qëllimi i krejt asojnate ka qenë të ata që me mbajt foltoren faktikisht barikadumir edhe të shkyshon. Edhe me ndërprej puna. Që me ndërprej puna mos me pas mundësi me... Na me dhonë mendimit tonë. Kur e lirun ata foltoren dërgatët? Po, faktikisht ka me nxesi u bo një farë thash një farë kompromisi që mu mbajt mbledhe, mu mbajt mbledhe a masa një... Se lirun fare, se lirun fare, doktore me premtime. Po, kështu në biseda, pas taj u arrit një farë. Po, në atë ko, përveç filmimeve, doktor, ne se kolegë toni kanë teksua dhe në parlament që vdishën ushtartë, kënëse po bojnë vetë vrasje kje, edhe që vishën arkivolle, edhe ajo ka qenë, që është diskutu publikisht gjatë ditës në kuvend, jo qatë ditë po shumë herë. Më thonë, gjitha ato që nga kanë ndodhë, që i teksoj doktori me filmime me vrasje të ushtarve, me masa tjetër e represive, në atë gjitha i kemi teksu në kuvend. Ndërku, ju me gjatë të dollet ato ditë nga kuvend e Kosovës, për të rikëthyrë më pas në... Po, na dollëm, po të doktorin me premtim, se mbahët kuvendi me dy korek. Po, ata pas ta i kanë thonë jo me dy, po me pes. E që doktor vjen suprimimi me pes korek, suprimot prej kuvendit Sërbis, që s'ka drejt, se ne kemë qemi një element konstitutiv federatës. Po veç me ndryshimin e kushtetutës, a dështetë të nëndës që në ta kërë në mundë. Në suprimun, do me thonë, me 5 qërëshorë, po ne e grabitëm me 2 qërëshorë, korek, me 5 qërëshorë o suprimun, edhe kur televizioni po më duket me 7, unë bëthë. Që ka qenë dhe aty një goditje shumë e ranë, po më dhej, e kemi përjetu gjithë edhe fmitë. Nëse mundem të ndërlidhem këto, dërmje, dhe më thonë, dy korikot edhe atë 23 qërëshorit, me ndihmen e Ilaz Kurteshit, rametit për shpirtit, për thajnë, vendiri, është organizu një delegacion i kuvendit tonë të kryetari i qeverist të ishë Jugoslavijis, Ante Markovic. Kemi qenë, dikon dhe 12, faktikisht kryetar të komisioneve, në tharkuptimi, kemi shku atje, edhe kanë qenë të gjitha strukturat e federatës, me sekretarën e punëve të mërënshme, me të jashme, me të jurisprudencëve në takim, edhe është e mundën që edhe gjindën do njerë a i stenogram, që ka është bisedu atër nga ona janë. Shambull në aspektin mjekësor, ishte pytja pse fmit për dërganin e për spitalin e për ambulanta, kur ata s'ka të bëj me helimime, ka të bëj me gjana tjera. Unë e di që pa të thonë atë kryetarit, atë të tërshëm, thash, ndëgjë, unë jo mjek, thash, funit mu më intereson me alëndimin mjekësore personit, panëvërsisht arsyen pëse ajo është smu. Letë mirën organet tjera pëse ajo qysh që ka ndodhë. Po thash, unë nuk më ina me kuptu edhe kolegte mi pëse personat që jam syn ose i dërgojnë njërë urgjente i silin për dhe me dhanë ndimë mjekësore, qofë në ambulanta, qofë spitale, para gjitha institucionëve shëndetësore, gjindët policia, barikadume, ko nuk i len njerëzit më fëmi fut më nanda. Në të të këtë nuk kemi të bëjmë thjesht me diçka që është loj, po kjo është diçka shumë reale. Organizim shtetë nërë, dhe mërë ka qenë atë aspekt, mi fshitë gjitha provat e helmimit cili ka qenë atëre i mund shumë.
Sa ishte gjatë ato ditë prej 25 qershorit deri te 2 korriku, si rradhën këto ditë deri te 2 korriku? E po, ne për atë kohë jemi taku grupe. Grupe kanë ndodhur. A kishte vështirësi, domethënë apo? Po, vështirësi tash s'po di si me të thonë, na kemi ti që jemi ndjekës pengimit. Kemi qenë të përcjellur, po domethënë jo edhe të pengum fizikisht po. Bashkë kështu se ishim Përgjim telefonit shpisa. E kishim edhe ne një farë loj imunitet. Atë është për sistemi. E kishim një farë loj imuniteti për atë kohë, po me gjitha te, dhe të thotë se to takime ku do që jenë bo shumë konspirative, në shpit një delegatit, atje, një takime kemi bo dhe në zyren e kryetarit këshillit ekzekutiv në atë kohë, se kemi kërku ne me shku të kryetari kuvendit, 10-12 vetë, në ora 6 pile ka qenë mazdite, për me kërku mbajtje në seancës, edhe njëherë që adion. Edhe, kur kemi shku aty, ata roja që ka qenë të dira, kanë thonë, jo, sështë, nuk për ju pranon, edhe aty në kryetar kuvendit, më smite pranon, delegatit tu, s'imaginohet, po, ajo shifë kema, smeta aty kur gjumë shetë. Edhe nuk na pranoj, nuk lejoj, ma ndaj kemi shku në zyret kryetarit shilët ekzekutiv ka qenë në atë kohë, Jusuf Zinullahu, edhe aty, dhe me thonë, është diskutu, jemi marvesh me një shpit, një delegatit, edhe kur është përgatit definitivisht deklarata, doktor, nëse se kam mirë trega, kur është përgatit definitivisht deklarata, është vendosë kush ka me ledzu, dhe nëse i ndodhë ati që e ledzonë diqka, kuptimin mu arrestua, mu që priti realisht në datë. Edhe mu vrabre se ne kemi pas në iperistat në bi objekt karshi, krejt e din atë pun. Edhe ka qenë edhe njëriu i dyti caktum që duhet me vazhru, po kryesisht mu aprovu. Edhe... E si u vendos që të ledzohet nga... Para kuvendit? Po, ja, nga personi që e ka ledzohet, zotje... Qysh u vendos? Po, si u vendos? Jo krejt kuvendis kemi mujtë na mu të bu, po, grupe, po, qashtu edhe me telefonas kemi gudzu atyre, po... Një rreth matë ngusht është vendos aja që me... Po, edhe... Po, se gjithmonë, adini i ki do grupe pak një bërtham matë vogële, matë të zhenu, për punë kur duhet me umboj që ashtu se... Pra ju, adit ishe të bërë gotë edhe të vdisni i bje, për diri sa keni planifikuar që të vazhdojtë... Në Prishtinë, njerëzit kanë orë qysh kanë mujtë, me automjetet veta, me autobusa, pa e bo pëmpoze shumë, se ata nuk kanë besu që kemi mu të bu më sartë me dy korekse. Ska, ku vend, skruat, edhe kur jemi të bu, aty, ne fillimisht e kemi nënshkru një list të gjithë, o jenë nënshkrimet, si kur nënshkrimi deklaratës, si kur që kjo e 2008-ës, pavarësis që është, ne e kemi ashtu, edhe kur e kemi nënshkru krejta ato që e kemi bose, edhe nëse në ndodhë që me fizikisht mundet me të shpartalu si grup, dhe me thonë me egzistu a i nënshkrim edhe me blejt a i dokument. Po, ka dash zoti që ndërkohë neve arritëm. Edhe më mbajtë seanca e kryesoj buja Gjuzhjala, se ne tentum diri atëherë me u futë brenda. Mirë, por nuk lejoshin. Dyrët ishë mbyllë? Dyrët e mbyllë, ka qenë një në kryetar një prej komunitetit Boshnjak më duket, një Hakia Hadrovic, ate që të shenë të dira, se nuk dilke ajë kryetari më i madhi. A kryetari ishte mrenda? Ajë mrenda, po. Edhe, po prap, kuvendi rëthu me polici, hymjet gjithat trujt në pi policis, edhe neve në ato ishin mush përnda, ne në qatë ko kam rri edhe Eva Brindlia, jo humanistja e ndjera tash, edhe ka pas shumë popullat për rrethneve, dhe kështu që në atë moment, kur u vendos, kur e pomë që brenda s'ka shans, unë e bile, i kam thonë një profesorit, ta shko prof, hajde shkojmë në amfiteatër, ndo një fakultetit dikund, që kishëm na njerës tonë hala pak në universitet, ta jo nuk bërë mu largu për i këtu, i tha, këtu në strejt, ku vendit, këtu ka më shpallë, ta ma tutje së përshkojnë. Edhe që është të ndodhe, u hapë kuvendi, u ledzu ajo deklarata, i kemë dërkohë gjena shëqëran edhe me vedjo nga e moment pra ku ledzuat deklarata kushtetu, se besoj që rëgjia i ka, jo, nuk janë këto pomi, këto janë në Kaçanik, janë pomjet, po, janë pomjet në qëllën, po, po, pa tjetërë.
Ishte çështje, ishte pyetja format e pengimit ton, faktikisht edhe për marrë mbledhje dhe të gjithë deputetet që kanë pas në do një vend udhëhes në atë kohë, delegatet në Kosovë, në institucione. Atë ditë kanë qenë të organizu me vizitat zyrtare të institucioneve paralel të njëjtat të Serbisë në Kosovë. Do të thotë, unë kur kam shku në punë me dy korek në mëngjes, ka qenë delegacioni i Institutit Mjekësisë Punës të Beogradit me drejtorin aty, gjaja se ka nërë për vizitë zyrtare, sa të ishte në pytje, ishte në modë rëbashkimi, bashkimi institucioneve faktikisht. Mirë po, është po e përmendi me krenari profesor Mehmet Begracen, që ka qenë aty, thash prof t'i edin ku kom e shku në sot, pse ka nërë këta, Gjevati, tha shko rrugës tane, tha atje, tha unë tha mirë në me këta. Edhe ashtu ka qenë, unë jam marrë kovenda, ta... Po, kështu... Në më thonë ka posë edhe aso forma të vide të pengimit faktikisht shkurit. Kështu, krejt në kanë bajt dertin, unë edhe kur kam shku në punë, kam qenë drejtoresh e institucionit parashkollor, shokët kanë nërë, kanë thonë që shke gudzu me da në punë, e shko dikun, shefu dikun, po mirë, ne kemi pas për krajnë edhe të familjeve, sepse do mësë ne gratë që kemi pas fëmijë, dvegjel, pa për krajët familjes, të nuk ishe mujtë me qenë aty ku kemi qenë, se pas taj vjen Kaçaniku, vjen Ekzili, vjen Kretë Sendet, edhe me tonë, asë një femë nuk të rhek, asë një moment që kanë qenë qatë pozitë si nona, se na gjitha kemi qenë bijat e dikuj, motrat e dikuj, gratë e dikuj, dhe që ne për atë kohë, në konitacion të asaj kohë e për e marëm, që nga një artë të edhe mbledhet e kolektivit, femnat kanë shku në shpi për fëmije për ato, se le ma me qenë kuvend edhe me qëndru gjithë qatë kohë. Pra ndaj, ajo mas shumë të që në kamajt ka qenë uniteti gjithve, edhe populatës, familjeve, neve vetë si kolegë, gjitha këto kanë qenë, për ndryshe në përpuna, kush qyshe ka pasë, aty ku kanë qenë shqiptarë kemi pasë për kraje, kush e ka pasë në i shefë sërbe në ato, ka pasë probleme dhe në punë. E, koptushme për atë ku? Po, mediat, që nga kanë jepë vullnet për atë ku mediat. Televizion i Prishtinës edhe Rilindja, radioja. Cili, si kanë qenë ato emocionet e dykoriko, dita kur me gjitha ato vështërsikin e arritur që të venin e kuvendin e Kosovës, e gjetët kuvendin e mbyllur, vendoset që në uborën e kuvendit ta shpanë deklaratën kushtetuese. Cili do të kanë qenë emocionet asoj dite? Emocionet me të vetet kanë qenë pa përshkrume, dhe besoni që ajo pjesa e asaj se qka mundet me në ndodhë neve, qka mundet me në ndodhë familjeve tona, ajo nuk ka egzistu faktikisht në mendjen tonë. Dhe kur e realizum atë mbledhje shumë transishme historike, maspari, kur kemi dalë faktikisht në në qytet, qëtë në Prishtin kemi dalë, qender maspari, edhe pas ta jemi shku në për vendet tona, kur e kemi pa atë entuziazm populates, atë gëzim populates, e të qka e pa përshkrume, atëherë normal që ato emocione thu edhe me pas 100 jetë e kshalon për këtë akt, për këtë gjarje që ka ndohë. Edhe është e vërtet, dhe më dhe në gjithmonë ka qenë pa asë një dyshim, pa asë një medyshje, pa asë një hezitim, absolutisht, jo vetëm dykoriku, se po thënë në dykorik ka qenë qartjes që në kemi qenë deputet legitim, po ka ndohët pas taj Kaçaniku, ku është me shku në njërë shumë sekrete, ka ndohët dhe ekzili, ka ndohët i kemi përbalu mirë, për arsye se njeri u me të vërtet kërë ka për një me që thotë populli edhe realizon, e dyta kemi pas një rreth shëshëror delegat me zveti, thjesht familiarizum edhe na dhe me familje tona, edhe kemi pas gjithmon për krahë edhe ndim edhe nga një tjetëri s'ka mungu as njeri. Që gjitha ato nga kanë shty që me qenë krenar edhe falenderus, një falendrua dhe Zotit, që në kalanë dhe mundësin të jemi pjestarët i kuvendi, edhe me sigurisë se cili prej shqiptarët asoj kohë që këshme me qenë pjesët i kuvendi, këshme me dhënë kontributin e njëjë. Se ashtu ka qenë momenti, ashtu që kanë qenë kërkesë. Ti shumë të pamjet, pra atë momentin ku lexohet deklarata kushtetuese, në basë nuk e dini se shiheni ndo njëri për jush në këto pamjet të cilën të gjia, po besoj që... Doktor Gjevati është aty afer. Cili dini ju? Me këmishën... A, e në ropa të. Mune të regjia me ndalë për të komentu. Që syzë ata shku po duke në të. Po.
Ju zonë nuk po, nuk po shihni këtu, po rëndësishme që... Po, nuk shihna, se jam djatës, mm-hmm. pak ma tutje, kështu që kamerat kanë shku pak ma shumë majtas. Po. Por, keni qenë të rëthuar, thatë dhe jo, dhe me snajperist? Në të rëthum kemi qenë. Ekziston të frika? Po di, a është e tepërt, po është një farmacist, edhe sot punon me një farmaci, ka shi policis, po më ndoj tash. Po. A i ka punon një farmaci që ka qenë atë republike, ka shi neve aty, tha, ne për atë kohë thëshëm që po ju s'jeni normal, që shëse se ne i shëshëm tha snajperistat në kollëm po. Të objektit. Të rëthun, krejt me ata polic, po më duket se cili ka pas ka 2 metra njëri, shtu. Edhe, po, tashi nuk po bohëm heroj, ne, po. Kur po futëshe në atë krejt, në atë far obligimi ndaj popullit, ne e keshëm frigën, vetëm që mos në ndodhë diçka para se mu kryjë që akt. Let kryjët akti, pas e letë ndodhë diçka donë, se i kemi mujtë... Andodhë diçka pas t'i akt? Po, jo, mas dy kurikut njëtën dit, nuk ka ndodhë. Unë për shembull kur jam largu prej asaj, prej mledhjes, kom fillu me shku ka bregu i djelit, të kur mrapa teatrit, e di që unë dalë një njëri me gru me fmi me vetur të kam, edhe më ka thonë hypën vetur pa e njoft njërin. Unë kom thonë, su, ti nuk di ku je ti të shku, se unë jam të shku në breg djelit. Ku do qoftë, tha, në skrit Kosovën, tha, të qoj se je delegate dhe je e për cilën. Ta jeni shumë të rezikum. Po. Edhe me dërtet që ashtu ka qenë. Edhe unë jam hypë në qatë vetur edhe më ka që ku kam pas nevoj. E kështu i kemi pas popullin krejt afër. Ma ndë e kanë fillu me në marë biseda informative. Po. Bisedat informative s'kanë qenë të leta për asë njenin, se e din që shkojnë. Po. Se cilin komun prej nga kemi gravitu, unë kam qenë delegate prej vushtëris, po e kam përfesu ato 5 komunat të atje si me institucione parashkollore. Mitrovic kam qenë sigurim shtetror. Më pyten atëherë për atë ko ka qenë një sërb një shqiptar, edhe më kujtohet shumë mira i sërbi që më kishë pas për cilë. Edhe pikën ku ka rujt në vushtëri, ka të regu ku ka qëndru, edhe unë ka kam lëviz, këtë kohë në kanë për cilë, edhe pytja kryesore ka qenë, a e dini që a keni në nënshkru, po e di, pse keni bo një akt kunder populatës, jo ne e kemi bo për populatë, jo ju e keni bo vetëm për shqiptarë, jo se kemi bo për shqiptarë, e kemi bo për Kosovë, kushdo që jeton aty, kunder Jugoslavisë, jo nuk jemi kunder Jugoslavisë për atë kohë, kunder Sërbisë po se po, edhe ajo ka qenë, mandej, a e dini që ka keni në nëshkru, po e dim, kush ju ka detyru, kene ke pas për kolegve mas afer me, që se pytje kanë bo shumë, edhe ka 7-8 orë të mbajshin, edhe me ju thonë në diçka që s'po di, s'po të kujtot, u bëjshin nervos, që s'po din aty ju, edhe me dëvërtet ka qenë që ashtu pas, tash pa më ndesti, edhe Slovenët në atë kona pa të nëmblersu që përqindja e femrave, aqë sa i kemi qenë në kuvend, tash nuk e di sa përqin ka ra për atë ko, thot ka, janë bukur shumë dëzhurshme, kemi qenë shumica aktive kemi qenë, se ne kemi qenë në për komisione parlamentare, unë kom qenë komision për arsim, edhe edukim, edhe ka qenë kryetar i komisionit, dhe me thonë tjetër kush, po e di që atë natën që jemi barikadu në kuvend, që kemi depërtu për mes do shkallëve ndimëse me një zyrë, naturisht, se ne krejtë shërbimin e kuvendit e kemi pas kra. Gjithë kanë punu, gjithë. Edhe kemi shku në me një zyrë, kemi majtë në lidhën e komisionit për arsim, gjithmonë për me i refuzu programet arsimit Sërbis, planet e ty nëse. Ndërko, këta e vendosen që fëmitë sërbë përshka kësigurisë si pas tyne, me shku në ndrimin e parë në shkolla. E shqiptarë në ndrimin e dytë. Edhe ne kemi kundërshtu e vete, për shambull. Edhe këse gjone kemi pas, po për presion kjarë zakonëshëm edhe për atë ko s'kanë qenë të leta asë një. Jo, asëse, së dhe mësë kërë të gjithë delegatet pra për ndishën, fëtoshën e biseda informative, më pas shumica nga të jenë detyruar që s'larguen nga Kosovë, në gëdi, qëfar fati e keni pas jo? Unë në atë ko kam qenë
mjek specialist, edhe kam qenë drejtori i dispanzerit mjekësisë punës në Bileqi, i elektroekonomisë. Normal, pas dy korrikut, ndryshoj gjithë shka se ishin shqiptarë dhe serbët në kolektiv, edhe në ndërkohë më vjen një zarf e kuvendit Serbisë, të cilën 4 ditë, unë e se kom hape, kom në një tavolinë, absolutisht, edhe mas 4 ditëve, erdhen inspektorët edhe 10 policë, u futën zyret e unë, komplet. Unë i prita në njërë, kështu njerëzorë, urna një ullu, një pavarësisht që a keni ardha, kitë kjo. Sili atyre nuk ka qenë diçka shumë e keqe, do më thonë pak arogante, pak me ofendime, pak po. Tha, ato njëni për inspektorët, po thotë, një letër e ke marë, thash po që e kush letër, se ke hapë, thash, nuk e kom hapë. Për që është kjo letër, kur e hapim, do më thonë, faktikisht shkarkona nga pozicioni i drejtorit, dispanzerit. Tha, pse se ke zbatu kitë, thash edhe me pas ditë qka është në pytje, për mu kompetent është kuvendi i Kosovës, jo kuvendi i Serbisë. Pra ndaj, qka shkruan aty, për mu s'ka pas vlerë absolutisht, jo në mshyrë pak me zveti, tha, e pra na kemi ardhë me zbatu atë vendim. Thash, unë shumë, thash, kjarë, thash, po të them që unë kundër dhunës, kundër forcës, nuk kam qka me bo, nëse keni ardhë me zbatu atje, zbatone, aty kom dalë për asë zyre dhe ka përfundohë puna dhe me thonë, nën vitet e arshme. Tash, kërë mendojmë punën e kuvend, sëpse imi në fund të bisedës, kërë mendojmë punën e kuvendit të Kosovës, e kolegëve të uaj, tash në kuvendit në Kosovës, dhe kërë krasojmë, sa letë e kanë tash të punojnë deputetet? Po, unë për mu, s'ka krasime. Mas pari, Kosova është shtetë, i pamvarur demokratik, pluralist, krejt. Na kemi qenë me një monizëm, e kemi pasë dhe na një partimi kokë, bilem kujtohet në kohën ne, kur kemi majtë mledhet kuvendit, ka majtë komiteti krajnor mledhjet një salë tjetër, jo shumë larë prej neve, mirë po në atë kohë partia në Kosovë filloj mund dëpsu se i dorëzu një librezat, gati gjithë i dorëzu me dhe po nuk krasot kur gjafi se ne me qenë ku, kur ka qenë autonomia 7-4-tës edhe mundesh me thonë diqka, po pas taj mas asajnë, dhe me thonë formacioni jonë që kemi qenë qatë kuvendin, që kemi qenë, janë konë rëthonës shumë të rëndë. Keni jetu në Kosoma, së saj ku, apo keni jeni larguara? Derin në 7-7-orë të Kaçanikut kemi qenë kryesisht në Kosovë, bile. Po nisem për vetë edhe që a i dim bi 60% delegat, asë një nuk kemi shku në pushim vjetor. Mundësit ekonomike i kemi pas për atë kohë, dhe pse nasi delegat doktor nasë kemi marrë rogë atër. Vesh me ditë... Ka kurande. Ja, ja. Rogën e kemi marrë ku kemi punë. Po, në ato, po. Po, edhe kërë... Dhe kërë kemi një fotografi se, me që nuk e po, më dështak të dëtashen i vetën, një fotografi në këtë dini se... Kërë që këto, nduke që to nuk jam unë, kom qenë në Amerikë të djali unë. E kur është bërë kjo fotografi? Kjo fotografi duhet me qenë 2000... Aha, ndë më thonë... Jo, mas në duftës, kjo është pas... Kjo, mas në duftës. E, është një fotografi e Kaçanikut në radhë parë jam one dhe doktori dhe disate. Po, se kështë e postuar Adriatike në mendi këtë fotografi. Ndërko, ti shumë prala dhe pomit të që u transmituan ma herët që nuk lejuat që të transmituan, por janë pomje pra të Kaçanikut, ato në base... Mund të komentojmë shumë shkurt. Dhe të derin deklarat, ka qani këtë ne kemi qenë gjithë në përshtëpia, në përshtëpia dhe në përbenet të punës, kush në kene kanë leju me punu, edhe për ato dy muj është punu për mënyrë shumë... Po. Ilegale, më i me thonë, dhe me thonë që ashtu të shku grupe, grupe prej komunën, në komunë se krejtë Kosovën, edhe ato e kemi siguru nga një nën shkremë, për mbledhje që do të matë për kushtetut, edhe nëse nuk arrim në atë mbledhje me qena jo... Dokumenti. Dokument. E këtu janë atë këtë Kaçanikut, apo? Po. Që kjo është Kaçaniku, që doktori me syze, a une jam kja. Edhe që kjo plaku, kjo ka vdek herët shumë. Po. Ka qenë edhe i në kuvend të natën, i klinës është. Të me thonë, se kjo është historie veçantë, 7-7-ori se kem pasë të lashe edhe me mërin Kaçanik na. Edhe me mri, edhe me dal, edhe ka me shku. Edhe pas taj
neve në kanë marrë dhe familjet, pastaj shumë presion kanë bo për ti, edhe në Kaçanik pak i kemi mashtru për atë kohë se kanë logarit Gjakovën e Pejën në krejt, Kaçanikun mas pakti. Po së komune vogël, së kanë logarit që? Komune vogël, ofër e patëm Kufinin, edhe patëm Fatni Neqi, e patëm pastaj kryetar këtë zotrin Ilaz Ramajliun i atyhit, kështu që kanë diku gjithaj organizim që ka qeni mirë, edhe veprimtar të asaj kohës që kanë qenë të... Ti që ka pas në atë kohë veç LDK, ka pas të shka tjetër. Po dhe më thonë që ajo alternativa që ka qenë... Po dhe unifikim ka qeni kanë qenë të organizum aqë mirë që kanë thonë, ne kur në kanë marë, se cilë e kemi pas ka një për cjelës për një vendit me qënësall brenda, në për erësir, kanë thonë, ne mund të vritemi, po juve mjë gjithë diqka asesi. Ka që një ku me dëvërtet ka lujtë rol shumë ati. Po, në për histori juve të nuk e fundet. Ka që një ku do të vjenë 7 shtatori, 1999, me 7 shtator, kur kemi shku në ka që një, mas 9 viteve ne e kemi pa ku kemi hy. Në më thonë, ka qenë që të sen e rësume. Ka qenë të mëdonë në orat 8 mbrëmje, tërë komplet. Tërë, po. Edhe se kemi pa objektin absolutisht, mas 9 viteve, une kom pa dhe kemi pa ku kemi shku, cilat rrugë dhe ku kemi hy. Për fond, se është pra trajtimi i delegatëve të asojkohës sëndë? Si është? Si trajtohen, ka një trajtim dhe qanë për jua, ka një status dhe qanë për jua, po ju kanë harru. Spari mund të them që një numër shumë i madhë, 37 delegatë kanë vdek nga e përbëri. Shumit sa jam, nërën se unë kam qenë 36 vjeqarë, atërë sot jam 66 vjeqarë, shumit sa ty në kanë qenë edhe matë më shumë, kanë arrit një moshë saktume, ku si janë, s'kanë pas mundësi viteve të mundet asë me punu, asë me kontribu, po për fatë keqë, nuk është gjithë do një formë e regullë temi, ligjore për kompenzim, sa do pak, që është kanë thonë do shok tonë, të kësha pas vetëm aqë 50 cent, ose njerën ditje bilin me dalë me pi me një shok një kafe. Në më thonë, në kësë situatë ka pas prej shokve dhe gatve. Kove të funit është bo një zgjidhje, themi, një ndim, është të në dhanë dytë i vitet e fundit, edhe familjarëve, do më thonë bashkëshortes e bashkëshortes atyre. Sa është kjo ndim, nëse nuk... është shumë vjetore, 200 euro, ndo këta. 200 euro mujë, po. Mirë po, kërkesat tona kanë qenë gjdoherë, edhe kemi bisedur në atë aspekt që të botë, dhe më thonë, një zgjidhje ligjore, ku s'ka nevoj kondrojnë pushtetet ose ministrat me pas... Po, me pas në pas... Po shpresojnë atë kemi fjallë të më dhadhe në atë aspekt që diçka do të ndërë. Shpresojnë me të nej. Po më dojnë Garëgjia ka gjithë një fotografi që të dujeni bashkë, nuk e dini se jeni apo ju. Kaçanik, po që këto jemi. Dede Kaçanikut. Dëtë jemi këto. Nonën e djatë ka qenë një dere e bogëlë, se kjo është shtëpi e kulturës në Kaçanik. Edhe unë i tojshat doktorat kujtojnë, tojshat me bomë në ahi për qësaj dere ka jamoj, ma dhe policia. Por nuk u futën policia, fatëmirësisht. Jo, jo, këtu kanë lujtë rol... Vendast. Vendast e qytetarët. Vendast edhe pregaditja e kovendit, faktikisht neve shumë për neve edhe antarëve të familjeve, jo përshë që këna besu, po s'këna me dashtë me qitë në pozicione, që nëse vjen policia, ku është, ku mos me ditë nësa ku jemi farë. Edhe nësa për dëtë, nuk mos me paska me të regu. Dhe të ashtu ka qenë, një organizim shumë i nuk ka qenë letë me mëri, se Kosova nuk është e madhe, po për destinimin me pasë nuk është e letë. Unë për shambull, falë bashkëshortit tim, kom rrinë kohë, se mësë me pasë qenë ajë, ka qenë pak problem, atin me mëri, me shku. Që të mos përkuën, kur edhe levizjet, qërkullimi, automjetër, nuk ka qenë, absolut, më ndenë prej ekraneve, prej mledjeve në njefshin, të ashtë ti, po që është prej vushtrisë, une që ka po dunë ka qenë ikë për shambull, po jemi shku pak të kamuflumë, pak shtu. Kemi pas shenjat gjatë rrugës, shenjat e identifikimit a me vazhdu,
a mundan, dhe më thonë. Për shembull, ka qenë disa vende kamioni me bezin e bardhë, nëse është i bardhë vazhdo, nëse është në gjyrë tjetër mos vazhdo, dhe më thonë, ka qenë gjithë të sene pregatitë. Këtë formë është organizuar? Këtë formë është organizuar. Vetëm Kaçanikasit i kanë meritat e... Kaçanikasit nuk është e tepër, me thonë, kur kemi mrinë Kaçanik, në terë, dhe më thonë, edhe ata djemë kanë qenë të ura lartë ka, në rrugë kryesore, pa kështë për shkopë ku shkanë. Si e mindalë dikush me kërë, kanë ardë dalë nga dalë, parulla kështë e qenë, e kemi ditë dhe na, a mos keni ardë për një syneti, kështu ka qenë parulla. Edhe po, ata e kanë drejtu, e kanë futë kërët në përëboret e tyne, edhe kemi shku kam pas të e atë stazën. Syneti, në pojësa. Mirë, unë një falenderoj shumë që ishte në emisionin Frontal Live dhe që i kujtuam pra momentin nga kjo ngjarje historike. Faleminderit. Faleminderit dhe ju të ndëruar shikues që keni qëndruar në emisionin Frontal këtu në televizionin të shtatë dhe me këtë bisedë po japim fund emisionit duke lënë në shoqëri të emisioneve tjera këtu në televizionin të shtatë.